234 punonjës të operatorit të shpërndarjes e energjisë elektrike janë larguar nga puna, pasi prej më shumë se 2 muajsh nuk paguanin faturat e energjisë elektrike. Administratori OSHE Adrian Çela në një konferencë për shtyp bëri me dije se nuk do të ketë asnjë tolerim për punonjësit që nuk janë të rregullt me faturat. Kemi vënë re se janë plot 234 punonjës të OSHE debitor me më shumë se 2 muaj faturat të papaguara. Është e pafalshme që individ të punësuar në OSHE që për vite me radhë kërkonin nga qytetarët pagesën në rregull të energjisë elektrike të jenë vetë vjedhës të saj. Të tillë punonjës nuk kanë as moralin, por as të drejtën për të vazhduar punë pranë operatorit të shpëndarjes së energjisë elektrike. Dhe pikërisht prandaj sot kam kërkuar ndërprerjen e marrëdhënies të menjëhershme për të 234 punonjësit debitor. Çela e përcaktoi shumë pozitive eturinë e skemës për pagesën me koste të energjisë. Vetëm në 3 ditët e fundit janë lidhur 4131 akt marrëveshje për pagimin me koste të detyrimeve. Nga këto ditë kanë përfituar edhe 1122 familje, të cilave pas pagesës së menjëhershme të detyrimeve të tyre të prapambetura, i është zbritur me 80% detyrimi i kamat bonesës.